Ja va ka nisur me moto paqëndrueshëm e me vranësira të dendura si dhe rreshe shiu të vazhdueshme. Moti i keq ka bërë që porti i peshkimit në qytetin e Durrësit të pezulloj gjuetin dhe të gjitha anijet e peshkimit të jenë të ankoruara. Administratori i organizatës së menaxhimit të peshkimit, Olsi Simsia, tha për televizionin tonë se gjuetia e peshkimit në këtë periudhë të vitit paraqitet e vështirë për shkak të kushteve atmosferike jo favorizuese, duke nënvizuar kështu edhe faktin se porti i peshkimit është i vogël si hapësirë dhe në të ankorohen një numër i madh anijesh. Situata siç e shikoni edhe vetë është e vështirë, sidomos këtë periudhë të vitit me fillimin e rreshjeve, erave, deti kuptohet që bëhet i vështirë. Situata këtu në port brenda është akoma më e vështirë, sepse duke qenë që është një port i vogël, është numër i madh anijesh edhe kanë problem me ankorimin. Janë gjithkohon në nënvëzhgim nga ne, po dhe nga subjektet përkase. Kështu që është një periudhë që është më gjithmonë shumë e vështirë për peshkimin, qoftë edhe për prodhimin, qoftë edhe për anijet si logjistik. Besoj këtë muaj do kemi edhe shumë pak kohë anijet për të dalë det. Kështu që e parashikojmë pak vështirë këtë periudhë të vitit. Simsia tha gjithashtu se anijet hasin vështirësi në ankorim edhe për shkak të gurve që rrethojnë portin. Shikoj keqe, nuk mund dalin det gjurin, kështu që gjithë anijet janë këtu, janë gati 130-140 anije që janë në portin e peshkimit Durrës. Janë të ankorume me vështirësi të madhe, sepse si dihet porti është rrethu nga gurët edhe një pjesë brënda basenit, që në vështirësojnë ankorimin e anijeve. Kemi shpresë që të fillojnë punimet për heqjen e gurëve. Aktualisht kemi edhe rreth 20 anije ke porti madh, ke porti detar. Mas një mraveshje kemi bërë me drejtorinë e autoritetit portuale Durrës. Ata na kanë lejuar që të ankorojmë pak barka atje për të luruar pak vend këtu, sepse nuk i zënë gjitha barkat. Gati një javë që shkoi shumë e keqe, që nuk kalon barkat përveç ditës shtunë, që shfryzuan atë pak moment që ishte pak kohë mirë. Peshkatarët i shfryzuan gati 24 orë. Porti i peshkimit në Durrës momentalisht po përballet me vështirësi në gjuetinë e peshkimit, pasi moti i keq penalizon gjithë sektorin.